Hey, ne yapacağım Açöre? Hey! Hop lan! Burası bir kefşeyi bu mu ha rahat? Çevreden bir sarı kefşeyi bre. Ama hadi bir şeyin aç be. Ulan çür ona puşkarım pulun. Sen açtığın var mı? Hı. Ne diyeceğim tüttü ettiği sıra rahat. Muzga bamyan su mu yaşıyorum zeyme stratiye lan. Hani astiyan şey hes, astiyan şey hes. Yok yok hani niye onu şuan ya? Ama treyo. Sen de bu benim bakmış trahet. Kulun var bu arada ne? Hani? Ama bir çoğum. Orta o zaman ama. Ortka bunu kum tutka musun? Musun varsın sonra ne yer lan? Me mrama publik e nderuar, unë jam Drusha Gjora. Më falni, Drusha Latife, dhe dhe ishtë ta mi prezentu të kolekte me... Cili pja fillon i pare? Hasan Murseli, kandidat për kryetar të Komunës Vitis. Plum Bemini, kandidat për Kuvendin Komunal Prishtinës. Faleminderit. Dhe ishtë ta mi unë po disa pytje rrëth projekte, kështu si keni kalu, si kanë qenë gjirimet, vishë që kanë i minuti keni? Me sigur të interesën ava i në kërë i krej. Po, natyresht, ajo. Pastaj. Kështu, po t'kallëzit ty edhe publiku e publiku, në dërëm kemi kallu shumë mirë me krejt ekipen, të unispi kamera, montazha, tonisti, grimirët, organizatorët, me krejt kolegë kemi kallu shumë mirë, s'kisht i kemi kry krejt, krejt janë të kryme, qëka që? Mirë, farëm të jetë asa, lëm? Unë kam kalluar shumë mirë, jam punuar ca skeqe që kam pasu për të punuar, jam punuar të gjitha, edhe votoni për mua, jo për këtë kolegën këtu. Mirë, farëm të jetë. Dhe, unë e me sa e di, një skeç nuk është përfundua, canë se unë e qësa e posh. Nuk ka përfundu, për çka nuk ka përfunduaj? Prap një minut i kene dhe më thonë. Kështu, publik e ndërru për ju kalëzaj. Kjo skeç që e pat pak më herë që është mbet në gjyst, i e mënu me pa pak më ndryshë, i mënu me pa live, e jo playback si këtë skeç e tjera, për qëta kemi lo në gjyst, edhe jem këtu sonë të mi u kalëzu që atë skeç qështu qëshim qëtash. Si që ka pas me ndërru. Okej, fajmë dire. Hajde, cili, dhe më thonë, si keni pas rolet, plëm? Po, unë këm pas me lujt një gjykac, ka pas me pas një që kesh në duar qështu, atë kapelen këtu dhe atë shiritin këtu, edhe me bëhet tak, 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 i pandehur ngretu në këmb. Kam pas me qënë këmb, lëma. Edhe me i pandehur ke vrar tre persona, ke bërë vrasit e tre fisht. Arsyja pse ke bërë vrasin e tre fisht? Heh. Ti Hasan? Po, unë publikë ndërë, unë këm pas me thonë kështu. Burë i vrava të tret se u ktheva i lot për punës, jo më ardhë i kom pa ty persona në dhëmë grës tanë. I kom këshirë mund nëzhej gjaki, rastisht më kanë shko sytë. Kër i kom pa nëzhej me në tret herë alësho që atë së në kom dëru ma, edhe e kom ka pushkë, i kom vratë tret për një herë. Në vandë që kjo ka pas më kom këtë skeqë, isha Allah publik, po keshni, mu ishi me kesh keshni, mas mu ishi... Ta Allah, na qef kemë, po. Falim dirit, gëzuar vitiri edhe hepi pavarësia. Jo, pavarësi s'ka vëllë mundu, vishë pështim pështë dhe vjetë. Pra dhe mire, pa, da,